Një plagosje me Ramzjari u regjistrua mbrëmjen e 28 shkurtit në Kruj. Perlat Merlika plagosi me Ramzjari mikun dhe fqinjin e tij, Artan Goga. Ngjarja u regjistrua pas një loje me tavull, kur Goga ishte fitues dhe Merlika në gjak nxehtësi e ofendoi dhe shahu me fjalë banale. Teksa situata eskaloi në përleshje fizike, Merlika mori armën dhe qelloi drejt Gogës, duke e lënë të plagosur këtë të fundit, i cili sipas informacioneve, pra spitalit ku po merr ndihmë mjekësore, është jashtë rrezikut për jetën. Autori i plagosjes Perlat Merlika është ende në arrati. Fillimisht pati konfuzion sa i përket hetimit pasi Artan Goga njihet si tregtar mjetesh në Kruj, por pista konkrete në bazë të verifikimeve rezultoi se është një plagosje për motive banale. Ngjarja e rënd u regjistrua në lagjen Asim Zeneli të Krujës, aty ku autori dhe i plagosur jetojnë për shumë vitesh, njiheshin dhe ishin dhe miq me njëri tjetrin. Menjëherë pasi gjendja e 57 vjeçarit u stabilizua, oficerët e policisë gjyqësore i morën një deklaratë në të cilin ai shpjegoi detajet dhe rezultoi se ishte një konflikt i çastit, i cili agravoi deri në plagosje me armë zjarri. Që prej mbrëmjes 28 shkurtit, kur regjistrua dhe ngjarja, policia ka ngritur pika kontrolli, por ende nuk ka mundur të vërë në prangë autorin e ngjarjes.